Atëherë, zotëri Durmishi, ju i prini listës së lëvizjes Besa për zgjedhjet në Këshillin Komunal, pse duhet të tovarët të votojnë listën tuaj? Atë lëvizja Besa si parti politike tashmë ka arritur pjekurinë e saj politike, funksionon me një strukturë të mirë organizuar, me organe partiake të shëndosha, të cilët më besuan mua që të jem bartës i listës së këshilltarëve të lëvizjes Besa në nivel lokal. Qytetarët tashmë e kanë përqafuar vizionin dhe zhvillimin ton për qytetin e Tetovës. Lista e përpiluar nga ana jon, lista e këshilltarëve të lëvizjes Besa, vetëm se tregon qasjen ton serioze dhe seriozitetin ton në këto cikl zgjedhor, ku kemi emra të rinj, por me nam të matë në qytetin e Tetovës. Cili është premtimi kryesor me të cilën garoni në këtë zgjedhje? Premtimi jon kryesor është shumicë stabile për projekte stabile, transparencë dhe llogaridhënie të cilën ne kemi dëshmuar për këto 8-9 muaj të cilën ne kemi udhëhequr, zgjidhja e problemit me ujin, zgjidhja e problemit me mbeturinat ku tashmë vetë se kemi vendosur në funksion 100 kontenier të ri dhe është në procedurë. Zgjidhja e problemit me qenë të ndacak, kemi nënshkruar një kontratë me një shoqatje qeveritare Amos. E di që është banale të bisedohet për këto premtime në këtë shekull, në shekullin 21 në të cilin ne gjendemi, por fatkeqësisht kjo është Tetova të cilën ne kemi trashëguar. Në vend që ne tash të bisedonim për ndonjë premtim për Smart City apo për ndonjë qytet smart, ne bisedojmë për probleme fundamentale me të cilat përballen qytetarët tanë. Për 8 muaj neve kemi bërë shumë punë dhe projekte sesa oponenti ynë i cili ka bërë për këto 8 vite. Mendoni se këto zgjedhje do ta zgjidhin kërcënin që u krijuar në Këshillin Komunal të Tetovës e që çoi drejt zgjedhjeve të reja? Po, unë jam i bindur që këto zgjedhje do të tekalojnë atë ngërç, ne do të dalim dhe do të kërkojmë votën e qytetarëve, do të kërkojmë besimin e tyre për të funksionuar të pamvarur në Këshillin e Komunës të Tetovës. Nuk do të pranojmë kushtime. Jemi të bindur që vizioni ynë është për të realizuar projekte dhe programe të cilat janë në interes të qytetarëve për të bërë një qytet të integruar, modern dhe të zhvilluar. Cilat janë pritjet tuaja sa këshilltar prisni të fitoni të zgjedhjet? Unë jam plotësisht i bindur që ne do të arrijmë të krijojmë një shumicë stabile. Për këto 8-9 muaj qytetarët tashmë janë koshient me atë të cilën ne kemi udhëhequr me Komunën e Tetovës, ndërsa oponenti ynë për 8 vite ka sunduar me qytetin e Tetovës. Projektet të cilat i kemi bërë, ne i kemi realizuar tashmë, janë projektet të cilat i plotësojnë të gjitha kushtet dhe standardet e evropiane, i plotësojnë të gjitha kërkesat e nevojshme. Ne do të kemi, prandaj edhe ne do të kemi një shumicë stabile. Ne kemi bërë një dozim punësh për këto 8 muaj sa jemi kënë qenë aty. A prisni mbështetje që ne ndo një subjekti Maqedonas të zgjidhë? Ne si listë këshilltarëve garojmë të vetëm dhe veçmas në këto zgjedhje. Jemi të prirur që të garojmë të vetër për arsye që besojmë tek potenciali im, besojmë tek forca jonë dhe besojmë tek mbështetja e qytetarëve. Me cilat parti mund të bashkëpunoni pas zgjedhjeve nëse nuk arrini të siguroni vetë shumicën e këshilltarëve? Ne nuk mund që të parashohim të ardhmen, nuk jemi fallxhor që të dim se sa këshilltar do të marim, por jemi të bindur në atë që ne do e krijojmë një shumicë stabile të vetëm. A prisni që pushteti qendror të ndikojë në këto zgjedhje? Po ashtu siç ka bërë edhe herave tjera, do me thëmë për këto 8-9 muaj e keni parë që ne patëm disa situata ku patëm kriza të ndryshme në qytetin e Tetovës, patëm fatkeqësi natyrore në vërshimet të cilët ndodhen disa muaj më parë, ku kërkesat tona dhe shkresat tona ju drejtuan qeverisë për të na ndihmuar, jo për Komunën e Tetovës, jo për ne si parti politike, po për qytetarët, dhe në të trija shkresën, të trija kërkesat tona ato përgjigje ishin negative. Besojmë që nuk do të ndodhë situatat të tila, nuk do të bën kjo qeveri, por e cila nuk e ka dhe legitimitetin e plotë qytetarëve, por duke e par historikun për këto 8-9 muaj që ka bërë ndaj pushtetit lokal, ndaj qytetit të Tetovës, mendojmë që do të ketë konkretisht Bashkimi Demokratik për Integrim, do të bënë obstruksionet të tila edhe në këto zgjedhje lokale. Ju faleminderit. Faleminderit.